Në Shqipëri po zhvillohet censusi kombëtar i zogjve. Në mbi 18 ligatina në të gjithë vendin, nga rreth 60 specialistë së birdwatching, u kryen monitorime, duke evidentuar dhe specifikuar numerikisht praninë e shpendëve. Nga të dhënat paraprake në qarkun e Shkodrës, paraqitet një prani e shtuar e shpendëve ujor në të gjithë territorin. E veçantë për këtë vit ishte prezenca e pelikanit kaçurrel në lagunën e Vilunit dhe zhytësi i mesëm me çafk, lloj rose, të cilët nuk janë hasur më parë në këto habitate. Sipas biologëve, prezenca e shpendëve varet edhe direkt nga kushtet klimaterike dhe jo domosdoshmërisht nga shqetësimet e aktivitetit njerëzor, si gjuetia, peshkimi apo prishja e habitateve apo mungesa e ushqimit. Rezultatet do të përpunohen pasi të çohen te koordinatori kombëtar, i cili do të marrë gjithë të dhënat nga terreni dhe të dalin, besoj që javën që vjen do të dalojë numri i shpendëve. Dhe kjo do të krahasohet me vitet paraardhëse. Mund të themi që vitin e kaluar në rajonin e Shkodrës kemi pasur një numër individës dhe specieve në rritjen krahasim me vitet e tjera, pra kemi pasur mbi 40.000 individ në rajonin e Shkodrës dhe në liçenin e Shkodrës janë evidentuar mbi 40 specie të ndryshme. Monitorimi është zhvilluar edhe në qarkun e Vlorës. Ndodhemi në lagunën e Nartës, në një nga zonat ku prej dy ditësh është zhvilluar censusi dimëror i shpendëve, i cili tashmë ka përfunduar. Rreth 40 lloje shpendësh, ku ato më specifike vijojnë të mbeten në flamingo, por edhe pelikani kaçurel. Sipas specialistëve, ky vit ka shënuar një përmirësim dhe një rritje të ndjeshme të numrit të individëve. Në përfundim të monitorimit, në lagunën e Nartës, Sorikumit, në liçenin e Butrintit, por edhe në lagunën e Kalendës, në krahasim edhe me vitin e vjetshëm shikohet një përmirësim i numrit të individëve. Krahasuar me vitin 2021, ku numëroshim për rreth 15.000 individ, mund të themi që ka një rritje të numrit të individëve për disa lloje, por duke mos lënë bazë dhe flamingon që është një si simbol i lagunës, normale që vijon të ruaj atë numër individësh në ndër vite. Kjo lagunë ka rreth 40 lloje, më të zakonshmi mund të themi që janë disa lloje rosash, si e biza, anas penelop, por edhe pelikani kaçurrel që njihet si një vizitor i kësaj lagune. Pas vitit 1997 në Shqipëri, flamingo dhe shpendët e tjerë të mbrojtur filluan shtektimin masiv për shkak të gjuetisë së palishme. Në vitin 2016, qeveria vendosi të ndaloj gjuetin, që duket se ka dhënë efekt. Laguna e Nartës është laguna e dytë më e madhe në Shqipëri për ngarëndësia, pas lagunës së Karavastas. Në këtë lagunë jetojnë rreth 20.000 shpend të mbi 40 llojeve. Ky lagunë shërben si vend ushqimi edhe për pelikanin kaçurrel.